Uh, ti e 36 vjeç, ke lindur në 6 tetor të, të vitit 1980 e lëton, ke lindur në tepe len, materiteti vjetër, një godin e vjetër dhe e gurt, që vazhdo në koma dhe sot në duket. Dhe ke lindur në mes për dit, për dit për no, në onë 12, fix. Pa. Uh, babaj dhe, dhe, dhe mamaj e jote Elton, në fakt, uh, kanë qenë njënës të thjesht, babaj ka përruar traktorist në komunizm, por ka qenë gjuetar profesionist dhe në vdekje. Dhe sa mamaja ka përnua shqitësem të ndryshme në komunizm, në vitin 1190, ajo ka ta në pension, mamaja. Në fakt atere, unjon, ata janë prezentua në moshtë të madhe, pasi, në fakt, e kishin qëtë dy, dhe babi dhe mami jote, e kishin qëtë dy martes në tyre të, të dytë, dhe thënë që kishin, baba i ishte i dhe dhe kishte dy djem, dhe një vajz, gjithashtu dhe mamaja me martes në sajtë parë, maja juaj, kishte dy djem dhe një vajz gjithashtu por mamaja ishte divorcuar. Mamaja ka qënë 20 vjeqë kur, kur ti linde Elton, dhe sa babaj 50 vjeqë, prindet të mdhenja po jo. Pa. Union atjen të pelen, në fakt ka qënë babi i vendosur që të lidhe me me mamin tëmë pasin atë kokon zërojë turp në provincë që një grua e divorcuar me fëmi të rimartoj me dashuri, të dyje i njërua me në tartet kohës dhe vazhduan lidin e tyre që korëzua në martesë. Kshu Elton Iliriani ti e një fëmi vetëm, në martesën e prindrëve të tu, por nga martesat e parës i shtan, ti ke dy gjysën vlezër dhe dy... 2... I bje jo, katër gjysën vlezër dhe dy gjusën motra, apo jo. <tusimit> Fëmire jote në fakt, ajo që mbetën nga fëmiria Elton, është e dikur në moshën 7 vjeç, ti fillove të kuptoje paka shumë, duke ndinju shumë me gjyshen, duke folë me babin e dire që ishe një djalë që kishe tjera përjetime, tjera orientime. Fillove e që... Të do të kuptoje që në fakt prevencët e tua ishim me shumë drejtësunave dhe jo drejtë gotëve, dhe ti këte ke bërë fakt publike shumë më vonë, e ke bërë fare rasishtë në një emision që si shëftuar fare për të i gjë, uh, ajo që bëmë përshtyve er, e rështë e ti shumë shpejt, në atë kohë të të rihin kukla, ti, ti, ti më the, Arjan, unë atë kohë luja me kukla, kisha rëtë 50 kukla në shpi që i bëdë gjyshe me ca shkopin, se si ishi të varfër, apo jo? Po, Arjan, unë të falendoj për ftesën, ti e the dhe vet, për mua ka gjënë shumë e natyrshmet, flasë, ti e hapur në një vënd kaq të vështirë sa Shqipëria. Po pra, dhe në atë kohë, kujtës? Dhe në atë kohë, mm. po, unë kam pasur fatin që jam rritur nga një familje me mëndjo shumë të hapur edhe nuk kemi pasur probleme të tipit tjilë. Mm. Kuptohet që unë, kur isha i vogël, kisha sielje ndryshe nga qunat e tjerë, mm. njerëzit mund t'a konsideroni si të të keqe, kuptohet, njerëzit mendojnë shumë gjëra dhe prindëve të mi nuk u ka interesuar mm. që mendojnë tjerët. Gjushja ime ishte një personaj shumë i rëndësishëm një jetën time, një personaj që më ka bërë mua kë që jam sot, një njeri shumë i fort. Ajo e kuptoj që mam kisha qef për kukua, kështu që nuk mund t'i blinim, edhe ajo i kryon të vetë. Merë deg Pemësh, i bënd të Deg Pemësh, po bukur shumë. Flokët i bënd të me pofë. E... Më preku shumë e... këtë histori. Dhe ajo mm. mi la 20 të tila, Deri në momenti që ajo nda nga jeta, kur unë isha nëndë vjetë... 20 kukla? 20 kukla mm. kisha, dhe ishin të 20 atë ndryshme. Mm. Njëra më kishte flok të kuqe, ja, si gocat që janë të bukura ishin. Mm -hmm. Interesant e është në fakt, Elton Liliani, që familjote ka qene vështirë, sepse jash ka qene të mershme, nuk të doni, nuk të afroni, brënda në shpinë të ndë dhe ka qene një dashurje pëpar. Dhe nga të gjithë, nga prindrit, po dhe nga gjyshja pa tjetër që ishte një dashuri jo vetëm e papar, po e fort, mm. një dashuri e cila më bëndë të muaj që kur të shkoja në klas... Kujtjet shërë, ku, nga duhet drama tani. Ku të gjithë më shikonin me, mm. me përbuzje, me inat, ku pëtajt isha fmi i lindur një martes të mm. dytë, mm. uh, kur shkoja aty dhe më lini në fund të reshtit, uh, një, nuk më dhanë ashtë shamin e pioneri, dhe shumë i bënë që s'ma dhanë, se nuk e doja, më grisën përparse në zezë, mm. unë rria me përparse të grisur, ose fare pa të mm. në fund, mm të reshtit, dhe prekja vetën, gjithmonë, për të kuptuar ndjerë dashurin që mjep të prekja e nënës mm. edhe gjyshes. Ka një qërë momente shumë të vështira, për mua më kam bërë shumë të fartë të arjan. Dhe keni jetuar në një, një shpifarë të vogël, me trefë, me dy familje tjera rome? Ne kemi qënë tre familje në një në një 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 plus një. Ne kishim dhome më të vogël dhe jetonim shtatë persona, ndërko që një familje tjetër. Mm. Po duat të seksoj që Për mua ka qenë këna që kam jetuar me komunitetin në Romë, mm. ma dje unë kam pyrë dhe gjinë nga një Romë, në në Romë, se mami ishte shumë në punë dhe më, më linte të kjo familje. Mm. Ma dje kishte edhe më një gjitë dhe ata fëmijit i thonë mami tim teze. Mm. Thon, ne nuk kemi pasur asë një herë probleme me komunitetin në Romë, mm. apo me personat në nevoj. E do në faktë, duhet thënë që drama, le da themi drama e pare, vërtet, të të jetë ka qenë kur ti ishe vidin 87, kur ti ishe në këtë në Ishte sa vjeq, ishte 6 vjeq, 7 vjeq? 6 të ta. Dhe këtu ndodhi drama dhe pare Elton Lirianit. Ti thua Elirian, El Elton, ti thua, në vitin 87, jam pritur shumë keq nga mësu e si e klasës parë dhe jam dhunuar prej saj në ditin e partë të shkollës, jam goditur prej saj se se në një detyr të parë që nga dha në klasë të ati, dhe, dhe bëni një resh në vijat të pjertan fletore të vizuar, Por unë thua ti nga që i kësha mësuar shumë me herët me vlajnë në shpi, bëra gjithë faqin e parë me vijat të pjertat dhe shumë sakt, kështë e goditja e parë në jetën tënde, se se ti thua prindrit nuk kanë goditur kur, më godit i zysha. Ka qënë e vetëmja goditje e parë dhe fundit, që unë ka marrë një fëntime, të ka qënë mm. dita e parë e shkollës, mm. ku unë shkolla dhe nga dha një dëtyrë, për të përvijat e pjerta, Ndërkoj që gjithë klasa nuk arrit do të bëndë të dy vija, unë busha gjithë faqen dhe përfundova me një faqe të grisur hmm. dhe me një pëllom në shkulli e flokësh. Ti thua e tonë i më kujtojtë që më lini në reshtë në fundi kur është të eshin para shkollës dhe vetëm, vetëm, të lini vetëm, dhe madje dhe në klasë në fund fare dhe vetëm, asë një nuk ulej me mua në bank, thua ti, dhe nëse dikush do ulej me mua, do ishte një ras lëmë për mua dhe unë sërish, isha në siklesë, në zështë atë tjetët nuk dhe mirë. Dhe pasaj ti vazhdonë, Uh, Erton, jetën të ndënde në këto vërstisi ati në të pelen, të tjerë dhe këshë kuptuar që ti në fakt kishtë e një tjetër orientim seksual, apo jo, që ti ishe më shumë pranë qunave sa pranë gocave. Pa, e këshën kuptuar. Mm. Dhe, dhe bukra është që ti nuk e fshie të gjë. Dhe ti nuk ishe frik. As një herë, her, mm. dhe nuk kam pasë frik, as një herë të fshë, mm. sepse unë vija e përsëris nga një familje që... Dhe babaj kanë dimuar shumë. A tjetër, mm. ka qënë bështetja ime, kërësore dhe nëna, mm. ata më kanë mësuar që të eci drejt, më drejtonin drejt librave, gjithkonë... Mm. Dhe ti thua, thua, Elton, unë isha i fëmi që mblidhesha herët në shpi, me babajnë kështë i diferencë moshe gati 50 vjetë, thua ti, dhe kaluaja me të po thua i shdo muzga i që ndronë të i ullur në tavolinë edhe më flise shumë, duke më tërguar historitë në ndryshme nga i gjuetia e ti dhe më shpikon të botën e kashve të egra, historitë më pikante dhe më të rezikshme të këti sporti. Pasaj, ti thua më tërgon të dhe shumë folklorë, kishtë një bot të madhe, thua të për babajnë, dhe endante me mua gjdo ditë dherës më fillova të ledzoja libra artistikë dhe i tregoja për isoritën në dyshme që ledzoja. Një moment shumë interesant jetë në jetën tënde, në fakt është e, momenti kur a i kishtë kuftuar, ti thua i kishtë kuftuar që unë isha gej, thua ti, që nga mënyra se si shpjegoja personajt e librave dhe mbaj mënd, rëfen Eltoni, lëtoni, mbaj mënd, që duke i forur gjithë pasion për Andrea Bolkonskin, personajt e libri Lufta dhe Pachja e babaj më pyeti dhe më tha, mos t'i e do më shumë se Maria këta Andrejan? A i e kuptoj babaj, apo jo? E kuptoj se unë e përshkruaja hmm? Andra Balkonskin më shumë superlativa. Hmm. Dhe interesante është, këshu filloj dhe biseda për ndjenjat e tua që uh, edhe i kaloni duke ofshehur të dy pas pas, pas personajëve, ti përpigjesh e ty si kohesh se kjo ndjenjë një shumë normale, sepse dhe Andrea Bolkonski shkoj në Francë, në luft kundër në aponon Bonapartit, vetëm dhe vetëm ka dëshira dhe admirimi për ta parë, dhe kure pa, ashtu i shtrirë në fush betej, Andrea është gënyjë shumë, sepse se pa që aponon ishe shumë i shkurëtër. Po, e Dhe kjo gjithë on, ka vetë në mëndje. Ka ngellë në mëndje, se përsa hmm. ishe i shtrirë aty, dhe e, pa nga kali, nga poshtë, dhe tha unë për këtë pas ka marrë dhe rektu. Dhe e rëtojnë Liriani, interesant është që babaj ty të regonte për histori dhe ali pan shtepelenës, ju dhoni të Po, ne fshatin, originës, e kemi një gjitur me fshatin Ali Pashtë e Pelenas, Vetëm një një gjë e vogë, një përrua në Dhe interesante është që babaj të regonë lidhjet e aferta që Ali Pashtë e Pelenës me Lord Bajronin. Pa tjetër, të parën e kam të nga babaj dhe pastaj kam ledzuar vetë Bajronin në veprën e ti që fletë për këtë lidhje interesante që kishtë me Ali Pasha. Fred Baroni për shumë, Baroni të regon po onë që ka pas lidhje dhe, ka, dhe, dhe seksuale me Ali Pasha? Nuk le thotë drejt për drejt, po, E le të kuptohet? Po aty mm. dikush e le zonë, e kuptohen që ata kështë. Ali Pasha, mund të themi, elton le tonë ti që jenë mund të themi dhe thotë që ishe biseksual? <coughs> nuk Tuk e që se kishtë njëhare me shkush, njëhare me femra, që gjithë, në faktë. Tani, në ato periud që ka jetua Ali e Pelena, mm. e gjithë për Osmane, i kishtë edhe një feshin haremet të meshku. N Nuk pra. ishin tabu. Nuk ishin tabu. Mm. Kishin e me meshku, ishi i meni me vetë në luft. I grishë, pra. Interesant e është që jetë ajo të vazhdoj e ti, lë Elton, derisa një ditë, ti u bërë adolescent, urite, barove dhe, më duke se në të brem, barove shkon baro. dhe mesme? Po, shkon dhe mesme, kam barove. Dhe pastaj ke ikur në Qipro. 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 Ti ka një bursë për një Qypro Turke, shkon atje dhe bën 4 vjet, ose më duket jo, më shumë se kajtë, 4, 4 vjet për inxhinjeri kompjuterik. kompjuterike. Kthej është nga Qypro, nuk qëndrove atje, dhe kthej është direkt në Tiran. Oh. në Tiran ka qenit mershëm, do të thënë, sa, një vjet, 2 vjet, 3 vjet, do shta. Ka qenë 2 vite, deri në 3 që unë nuk kisha para asë të paguaja që era në shpisë. Mm do njëherë nuk isha para asë të ushqesha, dhe këtu ka që momenti ku asë kushtu kam dimuar, kam kërkuar 5.000 lek të reja borç, mm -hmm. nga familjarët mi dhe nga njerës që... Kur thua familjarët ke të, të të për keke fjallun? Po për të gjithë, më thonë... Edhe për këta gjusën vlezit, gjusën motrë? Nuk e se më kanë dimuar njëri arjanë, e mm -hmm. ja kam dal vetë për shdo që. E ke dal vetë? Vetë. Do më thënë, kam qënë, nuk e se më kanë thënë një jotë madhe, po nuk ka qënë ndima aty. Mm -hmm. Fantastike. Ja sepse në ekran shkruet historia historia e Eltonit dikur luan dhe me kukla sot në 7 milion euro. Se në fakt, sot je një personaj që hynë dhe del pas një problem në ambasatën amerikane, je një nga njerëzit e tyre të të privilegjuar e të privilegjua, femi, kur them të ambasatës dhe të kompanive amerikane që janë në Shqipëri, le themi e të një lirjane që ti e sot një nga njerëzit që ke besimin e tyre, dhe të kesh besim këtë punosh me ata, Pa tjetër, Arjan, sëpse unë... Dhe me kompanitë të tua që këtë të tila në gjithë botën, që vetë Head Hunter dhe këtu nuk duha të bëj fara reklam, po është pjesë e historisë tënë dhe suksesit fakt, që nuk është gjithë tjetër vërse uh, ti ke një kompani ku me fjallë të thjeshta i uh, e ndërmjetës mi dismeje që jam një pronar i mathë një biznesi, po themi që kërkoj një administrator. Dhe neke. Të drejtojmë ty dhe ti gjenë administratori masjel dhe ma jep me qira. Në farmurët ti jep njerës me qira, Alton. Unë i gjenë dhe jep njerëzit me qera. I gjenë dhe i jep njerëz me qera. Kjo është puna jote. Dhe gjithashtu, mm. ju e thatë shumë sakt që kompanitë më serioze kam besim të këne, mm. ne mundojmi që t'jemi transparent të mm. gjitha proceset që bëjmë, në të gjitha punësimet dhe në gjitha projekte që ofte dhe ato Amerikane, apo Britanike, mm. apo Gjermane, ne përpishemi t'jemi transparent. Dhe ndosha transparenta dhe pasioni që ne kemi për punën, mm. i ka bërë ata të nabesajnë. Mm. E të një Liriani, mund të themi sot pa frikë që jeni një nga biznesmenet më të qartë dhe më të saktë në Shqipëri, se se kënë rritur që për, për sa sako, për, për disa vite, Une ka kumuloni marrë të bëri një gjiro më duket vjetore 7 milion euro? A tjetër, ne emi, unë jam biznesmeni vetëm shqiptarë që i vetëm 100% pronsi e imja mm. të hapë një kompani në 8 vënde, 7 balkanike, duke përfshirë dhe... Grup. Duke e dhenë njërës të mënqër me qëra? Duke e dhenë njërës me qëra, duke, duke i ta. gjithur dhe duke i dhenë, mm. dhe në të gjithë grupin, në gjdo vit, vit i fundit ka që 7 milion euro, unë pretendoj të kem 20 milion euro për 2 vjetë, dhe ndoshtë ata shtri komanitime në Azi, në Afrikë, pa Ej, në shtetet e bashkuara. Ej, ke meriton një histori suksesi, meriton të atër gjithi, është i papari, i papari. Ajo që më bëri përshqipi, në fakt, elton lë dhe nuk mund të ri pa ta thonë dha, është se ti dikuj e shprejo në media, dhe kjo më bërshu përshqipi, në dyshën nga i gjithë komuniteti uh, gej që më ka ardhë mua në studio, përfajsus të tyre sigurisht, të cilët vinë dhe ankojen, duke si qaraman, duke si ku shtetis nuk, nuk indimon, duke si njerëzit i diskriminojt e tjerë, ti ke pas një qasje komplet tjetë, dhe më kjo më ka bërë përshqipi, ti ju vetëm që pranon pas një problem, që je, je gej, po ndërkot i thua, unës nuk kuptoj ata njërës, thua që qanë dhe qanë kohen. Unë nuk kam të thua, thua ti për, për të kryuar diferenza e për thënë që shiko se unë jam, unë, unë duhet të ndimoam nga tjerët. Pra qasë e oti mam ka bërë gjithmonë në kurios. Dhe kjo është se, se, një një garësujë, sepse të se, fëtova në se, se shteti nuk e ka për dëtyrë të...